dhe duan autobusin për zgjëri, po e vërteta qënka se që ka aksi Peqin Rogozhin që e duan ashtu autobusin. Në Itali thonë gjithë jemi të nevojshëm, por asnjë nuk është i domosdoshëm dhe i pazëvendësueshëm. Përshëndetje, Rama vs Real janë njëshët për të vjedh njëri votat, tjetri golat. E qartë, është dhe tifozi Real Madridit Rama, duket. Mëngjes Flavio, jam në merak për Edin. A ka hyrë në listë për deputet, ajo se s'po më zë gjumi dhe buk hal njerë në ditë i shkreti. Kanë hapur një GoFundMe, nuk e dija e morët vesh, një kështu ku mund të kontriboni për Edi Ramën, miqtë dashur, nëse vërtet jeni të tronditur, mund të bashkoheni me shumë shqiptarë cilët kontribojnë për mirëqenien e kryeministrit nëpërmjet taksave të tyre. Tani më mund ta bëni drejt për drejt. Lekët tuaja t'ja jepni direkt kryeministrit. E ka foton regjia, t'i japim pak kohë. Ka bërë si këto halle gjitë që kanë me vërtet halle shëndetësore dhe të tjera ekonomike. Ka bërë dhe kryeministri jonë një GoFundMe për bamirësi. Sidomos kur ja jep vetë, se kur t'i vjedh të varfëron ajo lloj bamirësie. Kur ja jep vetë, qik më ndryshe, mbase mund t'ja qoj zoti mba. Ja dhe faqa GoFundMe e kryeministrit. Shive, ka zgjedh dhe një foto kështu që me ta këput shpirtin. Afroj pak se kështu nga larg duket si foto e vuajtur, për nga afër është foto e pandemisë. Kur bënte vaksinën, pel, afroj, bëj qik zoom shpejt. Ja, sa ka bërë deri tashim? Ja, 5 milionë, gati 6 milion dollar. Mirë, ca, i arg vere merr me këto. Sa bukur. Edhe kjo këmisha kështu si Mirush Kabashi kur interpretonte apologjinë e Sokratit. GoFundMe 105.000 veta kanë dhuruar, gati 6 milion dollar deri tani. Dhuroni për një tjetër Romane Konti për kryeministrin ton. Nëse ndonjëri e mori seriozisht, ju them që nuk është e vërtet. Kjo kështu që qetësoni, bëjmë shaka se të na hedhë në gjyq kryeministri direkt. Pastaj ka mendimi se listat e PD janë bërë më me vëmendje dhe kujdesin e duhur, dhe ata që janë listat hapura janë të shumta me vlera. Aty është betejë dhe aty thithen votat e demokratëve, jo antar. Mëngjes, o djalë, unë këtë mendim kam për listat, mendoj se ato të PD-s janë të mira, kandidatët e listës hapur do të angazhohen për të mbledh vota, pasi janë mundësi deri mbi 7 mandate. Nuk jam dakord me Dashin, me shok që rrudhën buzët për mos vendosin listat sigurta, listat mbyllura. Se kjo terminologjia sigurta i referohet zgjedhjeve 2021, janë listat mbyllura, listat hapura. Nuk jam dakord për listat e PS-s, them se janë kriminalet, patronazhistët, servilet e Ramës. Ditën e mirë na thot Abazi nga Tirana. O Flavio, po në listën e PD-s në Vlorë, me listat e mbyllura të hapura, mund të thuash pak të lutëm? I kemi listat e mbyllura të PD-s, ma ço pak të Vlora të lutëm, regjia? Bujar Leskaj, nëse nuk mbaj mend, gabim Ina Zhupa. Hajde, regjisëm. Që se s'keni gati listat sot, po. Bujar Leskaj, Artir Hoxha, kreu i PD-s së Vlorës, Ina Zhupa dhe Vangel Dule në vendin e 4. Kjo është lista e mbyllur, t'ju them dhe listën e hapur e kam këtu në këto momente dhe do më duhet 1 orë e gjysmë që ta gjej, besoj. Qarku Elbasan, vazhdon Elbasani, Fieri. Ja, mos u mërzit, mos hap. Si thot edhe Vergja, besoj do ta gjeni ju para meje, se po e bëj manualisht këtu ndërkohë. Do të shkojnë në fund, se helbet e Vlora. Qarku Vlorë, lista e hapur është Ridvan Mersinaj, Skënder Muço, Selaudin Neloj, Matilda Qurku dhe Mario Runa. Kjo është lista e hapur e Vlorës për Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Ndërkohë vazhdojmë të tira mesazhe. Mirëmëngjes Flavio, më falë se po dalë nga tema që keni, po s'mund të rrinë indiferent për ngjarjet e ditës në Shqipërinë tonë. Si ka mundësi që ka 3 ditë të gjithë ata të mediave të blera që nuk po lënë gjë pasajuar e shpifur, lloj teorish për të shpëtuar simbolin e hajdutërisë Erion Velie. Çfarë drejtësi është kjo kur ka 3 ditë që nuk merr vendim se stepet nga lejet e këtyre?
Me qëra fjallë nga bëri dhe një ndërë të madhe i përgjimi i Olsi Dadës në Eveliet e morën vesh se kush shpik dhe pse shpikin në portale. Në vazhdojmë i telefonat, alo mirëmëngjes. Alo mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhe. Në punën e listave, gjithmonë kam përkat pak në iksira ku bën lista, edhe ku bën ekipin, Po. që do të ndrosh në lojtar, ngellë kepi ku t'i morë. Ka përkën e cira. Po. Me thënë drejtën ti, ka të dash fullën ti, nuk i plas kujtë burë. Po që demokratët e shqinderu duar. Po, ka një kohë bolë. Ja dhe një 3-4 të tjerë që s'du të ishin, po hajde. Mos duar atë modelin e të keqës tani. Po, atë Belin Kalliçi nuk ma zuri... Në listë të mbyllur, Tiranë. Ishën Tiranë, po. Bravo, aji listë mbyllur i merë votat e veta. Edhe këta që Ali Mehmeti, këta bravo i qoftë, kanë siguri dhe i grumbullojnë votat e tyre. I duan njerëz, i duan. Ja kuptoj. Po, Gjerk Markaj. Këta Sula. E ca kogra tjere zota hap listën. Me përpara më ti. Edhe atë, nuk do të ledhe pa të në atë të Hamzës, Gjelal, më zivë. Ta që na bëni interesanti, na bëni në... Gjelali është në qarkun dibër. Po, ta që na bëni... Ta zoti ishin pare, më, ta janë pile keqe pa hajde. Gju agresive, kjo? Dakord. Aqë suksese për desën. Dakord. Mirëmëngjes, po i da jetë Beqiri, pse nuk ishte në listë nga Rama, ai është dhe pa punë tani. I kanë ecë qik licencën avokatit, po kjo s'do të thotë që s'do punoj. Do punoj burri botës, ka kosto jeta. Mirëmëngjes, o djalë, rëndësi ka fitoria, sa për listat mirë do ishte të hapeshin kreti, jo të sa të nënës, sa të njerëkës, me ty jam plotësisht. Me listat e hapura, thot një mesazh tjetër nga Greqia. Me listat e hapura të tregohen sa demokrat janë në të vërtet dhe sa duan vetëm karrigen. Qa tem? Mërë zotëri, si e bëni ka shkolla ju, iku ky e iku ai. A e dini se ikin dhe vota shkollaj me folën për studiet, do fitojnë për duhet rezultate, jo toni është